Përshëndetje. Sot do të bëjmë vërejtjen e qelizave bimore në topën e hollë të qepës. Marim një qepë, së pari bëjmë prerjen. Pastaj marrim një xham mikroskopik të hollë. Marrim ujë destiluar. Një pikë ujë. Qesim disa pika jatë që të bëhet gjyrosja e vështjelësit ose murit qelizor. Qerës rrus. Qelizën i pari e zbulej Robert Hooke në vitin 1665. Ai në prerjen e hollë të topës së qepës vërejti disa domza që atina i ngjajtën në hojet e bletës. Pastaj, me zbulimet të më të tjeshme, është vërtetuar se ato ishin qeliza. Pjesët kryesore të qelizës janë membrana, citoplazma, bërthama. Në pjesën e citoplazmës, pra protoplazma, janë organelët qelizore, retikulumi endoplazmatik, aparati i Golgjit, ribozomët, lizozomët, centrozomët, mitokondrit. Kjo është